Ti, atëherë, çfarë parashikon ndodh nesër? Padyshim si pjesë e opozitës, sepse jeni të ndarë, për doja të rithemelimi, padyshim indicet dhe ju i keni nga terreni. Çfarë mund ndodh nesër në këtë protest? Themi po e nisme atë, dëgjova në intro në toj me shumë vëmendje, zoti Berisha tha Alfa dhe Omega ime është mosbindja civile. Atëherë unë do t'i përgjigjesha zotit Berisha që Alfa dhe Omega e një njeriu që ka gëzuar dhe gëzon pushtet në çdo lloj sfere të shoqërisë, sidomos politik. Duhet të jetë që të shmangi çdo mekanizëm ligjor për të shkuar te drejtësia. Jo vetëm të ndjeki mekanizmat ligjor, por edhe të shmangi nëse ka mundësi për të përballur me drejtësinë. Kjo duhet të jetë Alfa dhe Omega. Në këtë kontekst, në qoftë se nesër do bëhet mbledhja e këshillit të mandateve, atëherë zoti Berisha duhet i shmangi të gjitha pengesat, jo vetëm ligjore, por tashmë edhe poston dhe ekstra ligjore, si ajo e protestës, për të përballur me drejtësinë, për të hequr çdo lloj pengese me drejtësinë. Vetë ka thënë prej kohësh që unë, qoftë thjesht duhet të ndiqet rruga kushtetuese dhe jam gati për ballë me drejtësinë, ndërkohë nesër skenari është thimi që do tentohet të mos lejohet mbajtja e komisionit të heqjes mandatit, të shqyrtimit të heqjes mandatit të imunitetit të zotit Berisha, me një tentativë për protest të dhunshme, e cila nuk të lejohet që të ketë normat e ruajtjes integritetit të deputetëve, normat bazike që ka garda, dhe të shtyhet për një herë tjetër dhe kështu do tentohet gjithmonë të shtyhet nëpërmjet pra mekanizmi është tashmë nuk është më pengesa ligjore që nuk e lejon zotin Berisha, por tani do krijoj një mekanizëm artificial që do jetë dhuna. Do tentoj me dhunë mos lejoj mbledhjen e komisionit të mandateve. Kjo është proces, ajo projektimi i tyre nesër.